Mua në studio është sekretari përgjithshëm i këtij subjekti politik Endri Bremllari. Përshëndetje, mirë se erdhat. Është pa komplekse në fakt çështja dhe ka shumë për diskutuar, megjithatë në këto minuta që ne kemi dispozicion përpiqemi që t'japim një informacion të saktë nisur nga se çfarë ka prodhuar dita e sotme për të shkuar më pas në fundet e tek protesta masat dhe se çfarë vizioni ka Lëvizja Socialiste për integrim apo opozitë bashkuar. Çfarë ka lexuar Lëvizja Socialiste për integrim nga Danielson sot në Tiranë? Në fakt duhet të thënë që tani më Shqipëria nuk mund të qenë më as krizë, po është një situatë cilë e ke kaluar krizën. Jemi në kushte ekstreme, ku përgjegjësia dhe arroganca e këtij kryeministri ka arritur të fusë vendin në një situatë të jashtëzakonshme. Ajo çka është më rëndësi dhe çka ne kemi kërkuar për kohësh është që të kishim një qeveri e cila reflektonte. Reflektonte mbi denoncimet që opozita ka bërë për kohësh. Duke filluar nga arroganca e kryeministit, duke filluar nga papërgjegjësia e kësaj qeverie, duke filluar nga zbatimi i kushtueshmërisë së kësaj qeverie, duke filluar nga një reformë drejtësie e cila u votua me një konsensus historik me 21 korrik. Pra që të vazhdonte fryma e konsensusit me qëllim që reforma të ishte një reformë e zbatueshme për gjithë, pra të ishte një reformë e cila krijonte dhe besimin në opinion publik dhe qytetar, por nga ana tjetër ne në këto një vit e gjysëm kemi hasur arrogancën e qeverisë, kemi hasur mos zbatimin e ligjit nga ana e qeverisë, shkatrimin e gjykatës kushtetuese, do të dal tek pyetja juaj, shkatrimin e gjykatës kushtetuese, hajduturinë e Edi Ramës, tani të vërtetuar me fakt, pra i referohem shpeshher Unazës së Re, jo vetëm për qendresën historike të tyre banorëve, po banorët e Unazës së Re dhe protesta në Unazën e Re çori maskën e Edi Ramës dhe nxori Edi Ramën ashtu siç është në të vërtetë. Pra, 18 milionë euro shkonin në kompani offshore. Dhe qëndrojnë, gjitha këto probleme këtë dëgjuan e të artikuluar nga Lëvizja Socialiste për integrim. Jo, nuk e vetëm nga LSI, po janë argumenta që i sepse këtu studio. Janë argumenta që i thon çdo qytetar. Por, e gjithë kjo lloj situate, a e justifikon djegjen, mos më pëlqen ta them djegjen mandat, po lënien e mandatit. E gjithë kjo situatë. Po, kur them lënien e mandatit përballë ndërkombëtarëve, e pat Frankenstein, e patur Danielson, mesazhe të qarta nga ambasadorët, nuk është se kanë mbështetur. Dua të jem shumë i qartë. Dua të jem shumë i qartë për opinionin publik në këtë drejtim. E para, opozita, por dhe Lëvizja Socialiste për Integrim që prej fillimit të parlamentit, pra që në momentin e mandatimit ton si deputet në parlamentin shqiptar, ne kemi bërë çdo përpjekje maksimale që ne betejën ton politike ta zhvillojmë brenda institucioneve. Dhe këtë e kemi bërë duke një propozuar amendime të ligjeve, duke propozuar duke dhënë votën ton pro dhe për vettingun në polici, sepse ishte një kërkesë e partnerëve dhe ne kërkonim forcimin e policisë shtetit për zbatuar ligjin me qëllim që të rritëseshe në ndëshkushmëria. Kemi dhënë konsensusin tonë në reformën e drejtësisë. Çfarë ndodhi më pas? Më pas ndodhi që Edi Rama zgjat prokurorin e përgjithshëm me 69 vota, në kundërshtim me kushtetutën. Edi Rama tallet me deputetët e opozitës në parlament, pra nuk le shtek për dialog, brenda institucioneve flas. Edi Rama kalon ligje, si ligje teatrit, ku hajduturisi ka vënë një emër, në kundërshtim me ligjin. Edi Rama, kur ne ngrejmë zërin në parlament për problemin e Unazës së Re, për hajduturinë, për koncesionin Thuman, që ishte po e njëjta skem perfekte e vjedhjes, Edi Rama përsëri përbuz me arrogancë banorët të Unazës së Re, përbuz me arrogancë deputetëve të opozitës. Ne kemi propozuar ngritjen e komisioneve hetimor. Unë jam antar i komisionit hetimor të ish-ministrit të brendshëm për trafikun e drogës. E dini ju që komisioni hetimor nuk funksionoi për arsye sepse institucionet që varen drejt për drejt nga Edi Rama, nuk sodhën asnjë informacion në këtë komision, duke filluar nga detyria e përgjithshme e policisë, nga Ministria e Brendshme, nga Ministria e Drejtësisë, nga detyria e burgjeve, pra opozita kërkon informacion në Komision Sigurisë për vazhduar procesin hetimor, ky nuk sjell. Duke pse nuk sjell? Sepse ky nuk njeh ligjet, ky nuk njeh kushtetutën, sepse në këtë vend nuk funksionon sistemi i drejtësisë, sepse sistemi i drejtësisë është i kapur nga Edi Rama dhe në këto kushte nuk ka një ndëshkushmëri, sepse dhe për mos funksionimin e komisioni hetimor, institucionet të cilat nuk kanë sjellë informacion duhet marrin përgjegjësi. Sepse është shprehur qartë në kushtetutën e vendit dhe në
në lige shqiptare. Pra, në këto kushte, anormalitet funksionimit të këtij kryeministri, në këto kushte ku ky kryeministër nuk përfaqëson më interesin kombëtar, nuk përfaqëson më interesin e qytetarëve, sepse kjo del hapur në të gjitha këto fakte dhe në vërtetimin me z dhe me figurë nga përgjimet e prokurorisë shqiptare, vërtetohet që e gjithë kupola drejtuese e Partisë Socialiste është e përfshirë në trafikim vote. Dhe kur them e përfshirë, ja të lutem, ja të mbarova këtë, se mbarova. Dhe kur them trafikim vote, do të thot përfshirjen e strukturave kriminale në deformimin e vullnetit të shqiptarëve, jo në KZZ, pra jo në procesin e certifikimit, por duke i shkuar në shtëpi, duke i bërë presion, duke i dhënë para. Ju e mbani mend shumë qartë çfarë flitshën atë përgjim. Zotëria kërkonte t'i ktheshin lekët pas, sepse nuk i kishin dalë votat në kuti. Dhe kjo mbetet çështje e drejtësisë. Jam mbarova. Mbarova. Është dosja 100 akuzuar për blerje të votave. Është, do të dal aty. Është dosja 184 e cila nuk vazhdon procesin e të shkuarës në gjykat. Pse? Sepse po shkuan në gjykat, to fakte do bëhen, do hapen përpara opinionit publik dhe do demaskohet totalisht roli i kësaj qeverie dhe Edi Ramës. Nëse ka një akuz për lëvizjen së listës për integrim, ti drejtohem prokurorisë. Sot kemi një akuz me z dhe me figurë. Pra, është kapur në rrjetën e peshve Edi Rama dhe e gjithë kupola drejtuese e Partisë Socialiste dhe kjo nuk shkon para drejtësisë sepse Donika Preli, prokuror e krimit rënda, mban dosjen peng, sepse dy herë janë ndryrë prokurorët e kësaj dosje. Pse? Me qëllim që të vonohet procesi, me qëllim që mos shkojnë gjykat, me qëllim që faktet të mos bëhen publike pas gjykimit në opinionin publik, sepse do demaskohet Edi Rama dhe qeveria e tij. Pra niveli i pandëshkueshmërisë. Po në këtë vend është në ekstrem, po është Edi Rama, po pra, keni shumë të drejtë, por është Edi Rama i cili shkatroi reformën drejtësi. Është Edi Rama që kapi reformën drejtësi. Është Edi Rama që zgjedh. Është mbështetur në fakt nga ndërkombëtarët kjo reformë. Po e sqaroj, është Edi Rama që zgjedh me 69 vota prokurorën e përgjithë të përkohshme. Është Edi Rama që me këtë prokurori të kapur, pra jo vetë fizikisht Edi Rama, por duke përdorur prokurorën e përgjithshme, shkon dhe emëron prokurorët krimeve të rënda, një prokurore e cila i vidhet posta Durrës dhe emërohet atje, sepse kështu kërkon krimi organizuar atje, ta ketë një lefë gjatë lëvizjen ato. Kemi shkatrimin e KLP-s, kemi prokurorë të cilët konkurojnë për KLP me diploma falso, kemi prokurorë të cilët edhe pse OMN-ja, organizata ndërkombëtare, i kap në shkeli, ato certifikohen. Pra këtu ka rënë sistemi komplet, këtu ka rënë parlamentarizmi, këtu ka rënë vlerat e një sistemi demokratik. Dhe në këto kushte, opozita nuk ka çfarë bën më në atë parlament, ku ai nuk është parlamenti i qytetarëve, po është kthyer në një parlament të krimit të organizuar. Kjo na detyron neve të bashkëngjitemi revoltës qytetare dhe të jemi qytetarë thjesht duke protestuar me banorët e këtij vendi. Keni bërë një akt me ndjekjen e mandateve, i cili sigurisht është kritikuar nga ndërkombëtarët, megjithatë ky është shndrimi juaj politik dhe sigurisht është për të respektuar përderisa ju e keni marrë një vendim tillë. Nga ana tjetër, kur ka ndodhur në histori që subjekte politike të jenë kundër ose të vendosen në këtë përballje me ndërkombëtarët, me ambasadorët? Është bërë një analizë për këtë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, Endrit, dhe ka kosto në fundit të si gjetë jo? Do ju falenderoj juve për pyetjen. E para, ne nuk jemi kundër ndërkombëtarëve. Jo, unë nuk e shtrova kështu. Po, dhe ne nuk po vendosemi kundër ndërkombëtarëve. Ne jemi po kundër, po jemi kundër Edi Ramës dhe kësaj qeverie. Më thoni ju mua, në cilën qeveri? Po marrim dhe qeverinë e Hoxhës. Dalin përgjime për tjetërsim vote, kur e gjithë struktura e krimit organizuar përfshihet në blerje votash, përfshihet në trafikim votash, dhe ku personi i ngarkuar nga Magjush Dako apo dhe nga Edi Rama kërkon që t'i kthehen lekët pasi nuk i kanë dalë votat në kuti. Ku keni parë ju që një skem totalisht kriminale, duke filluar nga veriu i Shqipërisë, Shkodër, Lezhë, Durrës, Tiranë, Elbasan, Vlorë, investohet në krim të organizuar, investohet në grupe kriminale për të deformuar vullnetin e shqiptarëve dhe për të sjellë një parlament të dalë nga krimi organizuar, për të sjellë një parlament ku buron demokracia e vendit, ku buron ligjshmëria në këtë vend, të dalë totalisht nga krimi organizuar dhe ligjet që votohen në parlament janë ligje që përpunohen te oligarkët e Edi Ramës, përpunohen te krimi organizuar dhe pastaj deformon gjithë demokracinë në këtë vend. Pra rasti i kësaj qeverie është i paprecedent
ndaj dhe veprimi i opozitës, ndoshta juve i duket i papërçëdhën, se vjen si rezultat i kalimit në ekstrem të Edi Ramës. Sot ka rënë parlamentarizmi, sot ka rënë demokracia në këtë vend. Nëse ne kemi parë krah, Partia Demokratike është shumë sikur në koalicion qeverisës me subjekt tjetër politik, nga ana tjetër kryeministri e ka thënë qartë, nuk ka pushtet në tavolinë. Sa besuar shumë jeni ju. Nuk kërkojmë ne pushtet në tavolinë. Është politikë dhe retorikë e Edi Ramës. Edi Rama kërkon të çorentoj opinionin publik që këto duan pushtet. Ne nuk kërkojmë pushtet politik. Ne nuk kërkojmë të zëvendësojmë Edi Ramën me një kryeministër politik të ardhur nga majoranca, nga opozita. Ne kërkojmë që të kemi një qeveri tranzitore që i hap rrugën zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, që i krijon mundësinë e çeljes së negocatave, që bën një sistem zgjedhor të zbatueshëm për gjithë, por dhe një reformë në drejtësi të besueshëm për opinionin publik. Ne këto kërkojmë, dhe për qytetarët. Ne këto kërkojmë, ne nuk kërkojmë të marrin pushtet tavolin. Asnjë nga liderët e opozitës, por dhe gjithë opozita në tërësi nuk kërkon që të marri pushtet në tavolin. Absurdisht, ne kërkojmë që të forcohet roli i shtetit, të forcohen institucionet shtetërore, jo roli individit, jo roli kryeministit. Edi Rama bën të kundërtën. Edi Rama forcon rolin e kryeministit, shkatron shtetin. Ne jemi për bërë shtet në këtë vend, ndaj dhe kemi lëshuar pushtet nga pushteti jon i mandateve të deputetëve. Po që po e marrin të tjerë në listë, katër nga LSI-a tashmë kanë zënë. Nuk përfaqësojnë opozitën ato. Ato mund është. Ne nuk e dimë do marrë ky proces, edhe nga Radhë Partisë Demokratike mund të ketë. Tu kam një përgjigje shumë të qartë. Kjo mënyrë funksionimi tregon kalbjen e sistemit të Edi Ramës dhe degradimit të parlamentarizmit këtë vend. Edi Rama e nisi me deformim të vendit shqiptarëve, duke paguar para, duke futur krimin organizuar dhe po e mbyll në mënyrë më të turshme, duke paguar deputet dhe duke hedhur para për t'i quar me zor ato në parlament, dhe kjo nuk përfaqëson demokracinë në vend dhe nuk përfaqëson parlamentarizmin. Ka thënë Danielson sot se nuk ka sinjale dialogu. Megjithatë, mediatikisht është diskutuar se mund të ishte Ilir Meta, shkreu i LSI-s, ai që mund të ulte në tryezë e palët. Ka një koment për këtë? Ka gjasa të ndodhë kjo? Komentoj, keni konsumuar diçka brenda LSI-s? Unë nuk dua të komentoj veprimet apo komentet mbi Presidentin e Republikës. Sot ka vetëm një zgjidhje, që opozita ja ka propozuar të gjithë. Qeveris, faktorin ndërkombëtar dhe kujdo faktori tjetër. Qeveri tranzitore për të hapur rrugën zgjedhjeve të lira të ndeshme. Që të shkëputemi nga krimi organizuar, që të shkëputemi nga kapja shtetit, që të shkëputemi nga mungesa e parlamentarizmit në vend dhe me qëllim që Shqipëria të çeli negociatat. Sot opozita ka propozimin e saj në tavolinë. Ky është propozimi i opozitës. Nuk pranon. Radhën e ka majoranca. Rama Shpreu nuk e pranon një gjë të tillë. Atë që ai e cilson pushtet në tavolinë. Ne nuk po praktikisht gabimi. Ne nuk kërkojmë pushtet në tavolinë. Rama thot këto duan pushtet në tavolinë. Ne themi nuk duan pushtet në tavolinë. Duan forcim shtetin. Por të ikësh ti që ke shkatruar shtetin. Këtë kërkojmë ne. Jam i zgjedhur kjo gjë. Nuk është i zgjedhur sepse është vërtetuar që zgjedhur me deformim vullnet shqiptarëve. Është vërtetuar që ka trafikuar mandate. Është shprehur gjyqësore. Po sepse nuk ka shi ka për gjysori, ku të shprehë gjysori? Gjysori në komandon Rama, totalisht. Prokurorin e përgjithshme, po krimet e rënda, po KLP, KLG emron Rama si do Rama, etj me radhë. Pra këtu kemi ne prandaj po bëjmë këtë gjë, se këtu është kapur shkatruar shteti. Dalim pak për interesat personal të Edi Ramës. Dalim pak edhe tek protestat. Prap duhet citojnë ndërkombëtarët, protesta jo dhunshme. Kur them ndërkombëtarët, ata që vinë, por gjithashtu dhe ambasadorët që janë në vendin. E vlerësoj këtë koment të ndërkombëtarëve dhe absolutisht jemi në një njëjtin linjë me ndërkombëtarët, Lëvizja së Lirisë për Integrim, por edhe gjithë opozita dhe Partia Demokratike dhe partitë tjera opozitare i kanë bërë thirrje qytetarëve që të jenë paqësor në çdo protest. Nuk ka një deklaratë të drejtuesve të opozitës që bëjnë thirrje për dhunë. E para, nuk ka pas nuk ka pas asnjë policë të shtetit të dëmtuar apo të prekur në këtë protest. Përkundrazi, ka qenë Garda e Republikës, institucione shtetërore që kanë provokuar opozitën. Kemi pamjet filmike ku policia e shtetit hap gordonin dhe i thotë qytetarëve urdhëroni bujrum, futuni brenda në kryeministri. Pra ky është provokim. I detyron i keni pamjet. Se jo, ne kemi protestën e 6 shkurtit. Po i keni pamë komentuar dhe kemi patur efektiv policistë të cilët kanë qenë këtu studio, të cilët janë larguar për shkak kapsollave, por këtë mos ta interpretojmë, jo, më thënë. Jo, absolutisht policia është. Ma konfirmo dhe mund të ma korrigjosh po, nëse e ke sigurt, po, por ajo që ndihesh kjo. Kam dhe videon, do kem dhe videon telefon dhe mund t'ja nisë, kam shumë sigurt. Në protestën e 6 shkurtit, policia e shtetit përpara kryeministrisë hap gordonin e policisë në momentin që nuk është hedhur asnjë kapsoll, asnjë kapsoll në moment. Hap gordonin dhe i fton qytetarët që ti drejtohen kryeministrisë. Momentin që janë drejtuar kryeministrisë, atëherë është hedhur janë hedhur
bomba helmuse në raport kundra qytetarëve të tij dhe këtu është një skem e Mirfield ushtarake e cila nuk mund të përdoret në raport me qytetarët e një vendi që protestojnë një protest demokratike. Mënyra si Sander Leshi dhe Edi Rama ka vepruar në këto protesta ka qenë provokim i hapur. Nuk mundet Sander Leshi, i cili vjen nga një, ja të themun, i cili vjen nga një sistem ushtarak, pra i cili vjen nga një sistem në të kaluarën të errët të këtij vendi, të përdori skema ushtarake por të ndaluar qytetarët në një protest demokratike. Skemat ushtarake janë skema lufte. Skemat e policisë janë skema parandaluese, neutralizuese, por jo skema ushtarake. Ai ka përdorur skema ushtarake, a thua se ka një kundërvënje të popullit apo një kryengritje të popullit në raport me institucionet. Pra ky është provokimi i hapur nga policia e shtetit, ky është provokimi i hapur nga Edi Rama dhe përgjithësi kryesor Sander Leshaj për këtë gjë. Nuk ka pas asnjë provokim nga opozita. Nuk ka qofë dhe një polis të lënduar nga protesta e opozitës. Megjithatë, ky është një qendrim i cili nga LSI-a, ndërsa ndërkombëtarët thonë jo dhunë, dhe nga ana tjetër ndoshta justifikohet me mbrojtjen e institucioneve. Po ndalemi pak tek mënyra se si po organizoheni për protestën atë që të paktën nga kryetarët e partive opozitare cilësohet si protesta më e madhe. Ajo e 16 marsit, çfarë do të presim dhe si është angazhuar Lëvizja Socialiste për Integrim dhe si mund të konkludojë kjo protestë? Cilat janë prishmëritë e fundit? Ne i kemi bërë thirrjen qytetarëve që të jenë pjesë e protestës. Protesta kanë qenë qytetare. Protesta e 16 shkurtit pati një pjesëmarrje të jashtëzakonshme, si rrëdhoi e revoltës ndaj kësaj qeverie, së hajdutërisë së Diramës, se lidhjes së qeverisë me krimin organizuar, largimi i 33 nga vendi, 400.000 shqiptarë janë larguar nga vendi. Protesta ishte masive sepse qytetarët protestuan kundra halleve dhe problemeve të tyre të përditshme, kundra as bukës së gojës së tyre, varfërisë ekstreme që Edi Rama e ka kaluar vendin. Dhe kam bindjen maksimale që edhe protesta e 16 marsit do jetë i jashtëzakonisht masive, sepse tani më nuk është në dorën e partive politike, po tani më qytetarët kanë ngritur atë çka e tmerron Edi Ramën për ditë. Kanë ngritur frymën opozitare, frymën popullore dhe e kanë kaluar Edi Ramën në minorancë raport me qytetarët e vendit. Ndaj protestat do të jenë masive, nuk duhet merrem me testime, por ju besoni keni parë një protestë supermasive e thirrur për 2 orë para parlamentit, kur Gramoz Ruçi vendos të ndryshoj brenda ditës. Po, orën e seancës, pra ka qenë, pra, ajo ishte mbi partitë, të dy partitë nuk mundi sjellin njerëzit, por ai ishte në shesh. Ne kemi dhe pamjet, janë pamje me dronë të cilat ne kemi përcjell. A ka qenë një numër, do të jenë edhe për pak në sfond sigurisht, do të kemi, por a ka qenë një numër i kënaqshëm për ju? Ne nga pamjet që kemi parë, ka diskutime dhe nuk mund të japim një opinion. Ju si Lëvizje Socialiste për Integrim, pas protestës, a bët një analizë dhe çfarë ju rezultoi? E para, ne kurseci nuk mundet që një protest opozitare ta lexojmë me numër. Po me mbështetje ama. Patjetër, ka pas mbështetje maksimale. Përgjigjja e njerëzve në një kohë shumë të shkurtër, në një masivitet aq të lartë, janë protestës fundit këto. Tregon. Kemi humbur sensin e datave, janë ai shumë protesta kishe fundit. E ditës së martë, mos gaboj, para parlamentit. Para 2 ditësh. Mos harrojmë që protesta ishte në orën 10 para dite. Ato njerëz, do thotë që njerëzit kanë qenë masivisht të ardhur para parlamentit dhe për të protestuar kundra Edi Ramës. Jemi jashtëzakonisht shumë të kënaqur nga protestat masive. Ka pas një jehon të jashtëzakonshme në mediat ndërkombëtare, sa e detyroi këtë palaçun që ne kemi sot kryeministër të shkojë dhe të bëjë show nëpër televizione. Pra, kjo tregon që masiviteti i jashtëzakonshëm është kthyer në mangf kundra Edi Ramës. E kuptoj. Ndërkohë si po punonim? Trego pak se jam kurioz të di. Përveç thirrjeve mediatike ish dhe kjo hapësirë sigurisht që vlen, por si po punonim me strukturat për protestën? Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim është çdo ditë, çdo orë dhe çdo sekond takim të drejtë për drejtë me strukturat e LSI-s, me faktor, me qytetar për t'i sensibilizuar për situatën, për të thënë arsyet e kësaj vendimarrje dhe për t'i ftuar që të jenë në protestat qytetare. Ne kurse si nuk kemi ulur ritmin si LSI në çështjet organizative, ne kemi një plan shumë të qartë organizativ dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm thjesht me protestat, por kjo është në rolin dhe në filozofinë e funksionimit të LSI-s, ku komunikimi jon i drejtpërdrejt me strukturat,
por gjitha me qytetarët, ka qenë thelbi dhe çelësi i suksesit të LSI-s, qoftë në zgjedhjet e fundit, por edhe në rritjen e saj në elektorat. E kuptoj, ndërkohë edhe një herë tek negociatat, në rast se nuk kemi një përgjigje pozitive në ver. Merr kosto Lëvizja Socialiste për integrim, opozita e bashkuar. Për çfarë kosto? Për sigurisht për negociatat, për Shqipërinë. Po negociatat i pengon edhe Tiranë. Jo, e them këtë, duke qenë se motoja dhe kryetari i Lëvizjes Socialiste për integrim si Ilir Meta më parë edhe Monika Kryemadhi e kanë përmendur dhe e kanë trumbetuar me të madhe dhe të paktën është krijuar imazhi që Lëvizja Socialiste për integrim është një forcë politike pro integrimit, edhe nga deklaratat. Ndërkohë, sot ndërkombëtarët kanë thënë se po pengohen negociatat. Sigurisht që nuk kemi shumë kohë, janë edhe 2 ose 3 muaj në mos gaboj. Kështu që hapi juaj është marrë, apo merë një koston të drejtim? E para, ju falenderoj që më kujtua që LSI është një forcë politike të tillë dhe vet nga jemi, Lëvizja Socialiste për Integrim është pro procesin e kushtet vendit dhe nuk vetëm thjesht krijimi i imazhit, por LSI ka treguar me vepra, me vendimare politike në momente shumë vështira për vendin, që për themelimin e saj, që ka luajtur rol shumë të rëndësishëm. Po, po ja do ta shpjegoj, patjetër. Me cilin jemi? Po, dhe ka treguar me fakte, me vepra, që LSI ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në proceset integruese të vendit, duke zgjidhur shumë herë problemet kyçi që ka pas vendi. Sigurisht ky është një moment delikat sepse ka rënë demokracia në vend dhe ka rënë parlamentarizmi në vend. Unë nuk mendoj që BE-ja na pret ne si një vend ku nuk funksionon parlamenti, si një vend ku nuk funksionon gjykata kushtetuese, si një vend ku nuk funksionon gjykata apeli, si një vend ku kryeministri ka të gjitha sistemet dhe si një vend ku nuk funksionon shteti, por funksionon vetëm figura dhe forcimi personal i kryeministrit. Baza e demokracisë në vend, në çdo vend është respektimi i kushtetutës dhe i parlamentarizmit. Ktu ka rënë kjo gjë. Dhe më thoni mua, në çdo vend të Europës, nëse do kishte një ministër, një kryeministër apo dhe një drejtor policie të kapur drejt për drejt në komunikim me krimin organizuar për të deformuar vullnetin shqiptar, me qenë se si kriminal në parlament do funksiononte apo jo? Do kishte dhënë dorëheqjen? Dhe duke shkuar para drejtësisë, këtu nuk funksionojnë këto gjëra. Dhe ne nuk mund të shkojmë në Europë me këtë standard të Ramës. I vetmi person që po pengon integrimin evropian është Edi Rama me politikën e tij klientelistë, me politikën e tij kriminale ku ka shkatruar demokracinë dhe parlamentarizmin në vend. Edi Rama bëkthen Shqipërinë si para viteve 90, ku ne të gjithë un kam qenë i vogël atko, por të gjithë luftonin që të hapeshin kufit dhe shkojmë drejt Europës, ku bëkthen mbrapa. Ky nuk pëlqen në Europë. Ky po shkatron sistemet demokratike në vend. Dhe ky është problemi me Edi Rama. Nuk është opozita e cila të vetmin shteg që Edi Rama e la ishte djega e mandatave. Pse? Sepse Edi Rama shkatroi çdo komunikim dhe dialog të opozitës brenda parlamentit. I mbylli çdo rrugë opozitës. Nuk bëri asgjë funksionale, ja fashën fillim bisedës. Ne kemi propozuar amendime të projekt ligjeve. Edi Rama si ka marr fare në shqyrtim. Ne kemi votuar ligjin e vettingut në polici si Lëvizja Socialiste. Pse? Sepse partnerët kërkonin forcimin e rolit policisë që me qëllim që të sundonte ligji dhe sot Sander Dheshi bën gati propozimin për të çbërë atë ligj. Pse? Sepse kërkon që nga struktura monitoruese, që do ishin ndërkombëtarë që të monitoronin vettingun, kërkon që t'ia kaloj SHÇB-s. Pra kërkon që përsëri ta kthej siç ka qenë. Pasi kalon vettingun, pra SHÇB-ja, pastaj ata që kalojnë vettingun. Po, SHÇB-ja është struktura që varet drejt për drejt nga ministri i brendshëm. Nuk mund të SHÇB-ja të kontrolloj subjektin që është vetë subjekt i kontrollit. Ne e përcaktuam në qartë, pra ne dhamë votën për ta përmirësuar, ky po e zhbën tani. Ne kërkuam ngritjen e komisionit për ministrin e brendshëm, këto nuk sollën asnjë informacion, e vonuan dhe e shkatruan të gjithë atë komision dhe nuk ka një person që ndëshkohet. Zgjedh prokuror me 69 vota, shkatron KLP-n dhe KLG-n, shkel kushtetutën me ligjin për teatrin e ligjin për dividendin e tjerë me radhë, pra ka shkatruar demokracinë dhe parlamentarizmin, ka mbyllur çdo shteg të opozitës për dialog. Opozita e filloi dialogun dhe ne kemi kërkuar të ishin brenda institucioneve. Edi Rama ka shkatruar këtë mundësi me arrogancën e tij të tepruar dhe me kapjen gafil të tij dhe njerëzve të tij të lidhur me krimin e organizuar. Edi, faleminderit që ishe me mua në studio. Vetëm t'ju ndjekim hap pas hapi tash. Faleminderit juve. Ndërkohë, nderuar të shikues, ne përfundojmë këtu këtë bisedë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur. Mirupafshim.